Bëma që kam unë për sot, ka lidhje sigurisht me Kosovën. Kërkime shkencore nga Reinvesti tregojnë dhe vërtetojnë për herë të parë që Albin Kurti mund të fitojë mbi 60%, pra mund të ketë minimumi 60 deputet në parlament. Kosova është e tronditur, opinionistët janë gjithë tronditur, unë di dhe ca gjëra të tjera që do t'i them. Do ketë një honë në Shqipëri kjo fitore e the dhe Kurtit? Po, pa tjetër që po. Po, kaq për sot. Për momentin. Kaq. Një tjetër bombë radhës vjen nga Neritan Liçaj. Bom, do më thënë, është gjykata kushtetuese që ka filluar të funksionojë dhe pse jo e plot, i ka unifikuar të dyja çështjet për teatrin, edhe e kallëzimin që është bërë nga presidenti për ligjin special teatrit, që thyen te 9 tenet kushtetutës, edhe VKM-n i ka mbledhur në një dosje, edhe ka sinjale shumë të forta që kauza e teatrit do të jetë fituese. Se ti me këtë ndryrën gjithmonë për teatrin jep shumë material shashkës. Sepse jemi brenda. Shashkës, po si të qoftë, qoftë kjo kauzë fitoi, duhet nga kauzat e rradha që fitojnë Shqipëri dhe Shqipëria. Absolutisht dhe meriton të fitojë sepse është një kauzë shumë qytetare.